Faleminderit, kryetari i kuvendit, i nderuar zëvendëskrye ministre, kolegë deputet, media, qytetarët e Republikës së Kosovës. Kur u mendua se marrëveshja e dëmshme e Ohrit është mësimi më i keq që mundshëm i juaj në procesin e dialogut, kur ju pyetëm pse ndodhi dhe si mbretet të heqja dorë nga e kaluara e hidhur, kur ju pyetëm pse pranuat status ligjor mbi të drejtën fetare për kishën ortodokse serbe, dhe kur ju pyetëm pse lejuat vetmenaxhim apo elemente shtesë të autonomisë, menduam se vendimi juaj do të ndodhë e do t'i ktheheni mbrojtjes së pozicionit politik të Kosovës në procesin e dialogut. Ju jo që nuk u ndërgjësuat, por vazhduat tutje në emër të ligjshmërisë e në emër të kushtueshmërisë, duke thelluar gabimet dhe duke mos ndryshuar qasjen. E sot për këtë situatë të krijuar, kur mbrojtës e Republikës janë policët tonë, trupat e këforit e uleksit dhe zëri guximtari gazetarve, vajza e djem të fjales e lirë, unë po ju pës ju dhe kryeministrin i cili nuk është këtu. Çka tash? Çka tutje? A do të ketë zgjedhje të reja në ato katër komuna? Kujt tash të besuajmë? Ty kryeministër apo presidentes së vendit nga takimi i fundit me Vučićin në praninë të dy shteteve mike shumë të fuqishme evropiane? Dil tregoni sakt, ka apo s'ka zgjedhje? Çka fituam nga spektakli yt dhe juaj? E dim çka humbi Kosova, e humbi partneritetin me Amerikën. E humbëm lobimin e Amerikës për njohje tutje të Kosovës. E humbëm pjesëmarrjen e stërvitje më të mëdha ushtarake me NATO-n Defender 2023. I humbe vizitat reciproke zyrtare me Amerikën. Këto do të shihesh në ditët në vim. E humbe beshtetjen perëndimore në përgjithësi. E tash tregon kryeministër, çka fitove ti? Çka fituat ju? A je duke angazhuar për rritjet e popularitetit për rrjetet sociale? Apo e rritë popularitetin tënd duke rënuar popularitetin e Republikës së Kosovës? A u kënaqe duke i bërë miq të vendit të pakënaqur e kundërshtarët e Kosovës të kënaqur? A ja dolën ban, kryeministër? Emrat e kriminalëve potencial që i përmendë sot, a do t'i arrestosh? Nëse po, kur? Nëse jo, a do t'i amnistosh? Dhe nëse njëjt, do t'i lartësosh si kriminalin Ivanović? Këto pyetje legjitime mund edhe mos t'ju bëjnë përshtypje. Ju mund të shihni veten më lart se shteti i Kosovës, ju mund të dukni fuqi mbi Amerikën. Edhe Blinken mund t'ju duket naiv. Edhe Biden mund t'ju duket kalimtar. Unë do t'ju mbaj përgjegjës me pyetje ashtu siç ju mbajtëm përgjegjës për marrëveshjen e Ohrit. Por unë e kam vetëm një adresim për ju. Nuk do të lejojmë të dëmtoni të arritrat e popullit të Kosovës, popullit të shumë vujtur të Republikës sonë, dhe as të ardhmen e saj. Këtë ju garantojmë.